rikthehet në përputhen ish konkurentja e sezonit të dytë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Nëse ju kujtohen, nga sezoni kaluar, Ana Leshi u largua nga emisioni Dashuris prej fotove që dolën nga ish konkurenti Arioni. Por ish konkurentja e përputhen dy, Ana Leshi, do të rikthehet sërish në emision për të gjetur dashurin. Lajmin e ka konfirmuar vet ajo, përmes një postimi të Insta Story në Instagram. Ajo ka postuar video nga zyra autores Olsa Muhameti, ku është nënshkruar kontrata. Tani mbetet vetëm të shihet kur do të hyjë Ana.